E që kam bërë dhe basketbol tani. Fëmi, sot Xhaxhi Landi do të këndoj një këngë prap të re që ju se keni dëgjuar ndonjëherë, edhe sa po e kemi përkthyer, edhe është një këngë shumë e mirë për fëmijë. Mirë? Kështu që do të jemi duke mësuar gjithë ne sot, edhe do ta këndoni dhe ke takimi i fëmijëve, mirë? Për ne të rriturit të mëdhenjt, vargu na thot bëhuni si fëmijë. Unë e parë që është e vështirë për të bërë si fëmijë, po thasht paktën të këndoj disa këngë të fëmijëve, nuk e di nëse mund të kompensoj aty. Kështu që ne do fillojmë një këngë për fëmijë, por së pari le të lexojmë Psalmin 34, nga i cili janë marrë këto vargje që do këndojmë. Mirë? Unë do ta bekoj Zotin në çdo kohë. Lëvdimi i tij do të jetë gjithnjë në gojën time. Shpirti im do të krenohet me Zotin. Njerëzit e përulur do ta dëgjojnë dhe do të gëzohen. Lartoheni Zotin bashkë me mua dhe le të lëvdojmë të gjithë emrin e tij. Unë e kërkova Zotin dhe ai më përgjigj dhe më çliroi nga të gjitha tmerret e mia. Ata e shikuan atë dhe u ndriçuan, dhe fytyrat e tyre nuk u turpruan. Ky i pikëlluar i klithi Zotit, dhe Zoti e plotsoi. E shpëtoi nga të gjitha fatkeqësitë e tij, sepse ëngjëlli i Zotit zë vend rreth atyre që kanë frikë prej tij dhe i çliron. Provojeni dhe shihni sa i mirë është Zoti. Luma i njeri që gjen stret tek ai. Kini frikë nga Zoti ju shenjtorë të tij, sepse asgjë nuk u mungon atyre që kanë frikë prej tij. Luanët e vegjël vuajnë nga mungesa e madhe dhe nga uria, por atyre që kërkojnë Zotin nuk u mungon asgjë. Edhe teksti që është marrë është luanët vuajnë nga uria, por kush kërkon Zotin, asgjë nuk i mungon atij. Kështu që le të fillojmë. Shoh disa kalamaj që janë tullur fare. Po flini gjuhën, a e ta mësën me njerë të Xhaxhi Landi. Luana tua nga uria, luana tua nga uria, luana tua nga uria, po kur Zotin kërkon, asgjë nuk e mungon. Luana tua nga uria, luana tua nga Për ata që dua Perëndi.
zot i kërkon, asgjë nuk i mungon. Po ky zot i kërkon, asgjë nuk i mungon. Po ky zot i kërkon, asgjë nuk i mungon. Perëndinë të falenderojmë për fjalën tënde. Duam të hapim këtë takim me këto vargje që fjala jote thot. Ne vendosim besimin ton tani tek ti. Ti ke premtuar kush të kërkon ty, nuk do t'i mungoj asnjë. Ne besojmë këtë të vërtet, Perëndi. Qofsh i bekuar edhe i lartësuar mesin ton. Vazhdo sot i marrësh me ty. Mos ke frikë, mos u dorëzo, por vazhdo sot i marrësh me ty. Ai është kampion që të shpëton, ai është kampion që të shpëton. Ai gëzohet kur shikon, gëzohet kur shikon, që e ai është kampion që të shpëton. Ai gëzohet kur shikon, gëzohet kur shikon, që e